si ti mërë në telefonat gjithë mas dalë. Për të asë fulë, asë menon, asë në bërë. Hiq, të kanë mu që arru, alo, pa e bon 30 vjetë. Shë ta mobilet, kanë arru, kanë më e të dhe pa matë. U shoqja më ka vdekë që 6 vjetë. Mo mendime nuk kumë pasë për më matë. Martesa të jenë shumë katastrofë. Shë diri, i banë 32 vjetë, 33 vjetë, nuk martohë. Në fshatin ndërmjak të komunës së Eleshanit, ose Hanit të Elezit. Faktikisht, kjo fshat është pothuaj se i gjithë i braktisur, por që ka një familje cila nuk e ka trazduar fshatin, e cila ende jeton këto. E sot neve do të flasim me një nga banorët e këti fshati, cili është Hajrulla Curi. Dëmë thoni ka 143 vjetë, dëmë thoni që on transferu për fshatit Dërmjak, në të kara o këtu. Edhe Mingja, dëmë thoni Mingja Nuhi, me gjemë të vetë edhe aj ka qenë këtu, po për kara në hanë të lezit, është a gjithë faktikisht, e na egzistojmë këtu. Se kja të përshemë, është e këtë është në rrujë në rrëvatë, ma më bakti, dëmë thoni, me që ata edhe familjen e me përnizim dhe të hangëm dhe të pizim dhe krepë. Edhe po po rinia e sotit dhe që ishë mu nuk më do kërmija, se nuk përjetojnë këtë qëka e dëmë na. Ka ndryshur stili e tesis, apo jo? Po, stili e tesis, në mesene me ime i bon për nga e sa ati, thot në nale ti. Mira o mirë, e bon a o mirë, mi thonë, ma bon e ti. Faktikisht, asë. Edhe pak që ishë me tonën, edhe pihonit e lezit shumë familje, ma shumë se 5.000 kanë shku në Ferizaj. Për shkak të punës, një maspari edhe cimentar, asit cimentar u shqit. Me thonë, e blev greku, kusha ka shqit nuk e di. Edhe njës që të një kanë hu besimin e jetës këto, se punë s'ka, në Ferizaj për ka ma shumë. Edhe për transferuar, për hikin, për shkujnë. Hip 20 gradë në ditë, në 12 katë a gjë. Veqilën me po, sen, ku zonë si a gjithë si këtu. Masën e egziston edhe një problem tjetër se që ta shpune martesën, pëzdojnë një vajzë për Ferizajt, apo ka qanin këtë mi thonë nërë këtë i duku të i në malë, që shetohet. A i problem i jetës edhe si verë. Në me thonë që shetohet së rrëjët këtu pa njërës, o mësull me njërëzë. E këtu në s'ka. A do këtë arsysh me kjo ty personalisht apo jo? Jo, dhe ma e du me thonën se martesa të janë shumë katastrofë është. Dhe se i rrive, i banë 32 vjetë, 33 vjetë, nuk martohë. Dhe me thonën, aja është më zvetë, edhe për këtë përse, u në problemë. Se përshemë, une, boba jam i ka pasë 15 këmijë. Une 7, në gjallien të, në numre të rrë. Mas 20 vetën, që ofë se shkojnë që shto, rinia jo, Kosova s'ka me pasu shtrit vajtë. Mëndimi jo në është që të tokë që kemi këto adi, po bajmë i dalë me familje, me tangë, me të pime, nuk përshkem në dyqanë me bleja, në bashkë qatë shumë një. Edhe e dita që ishme lanë këtë dhe. Qëtu këmë lindëne, 77 vjetë i këmë bëmë, qëtu. Vabë e babgjishë qëtu në këmë, ka një toa të përpare. Në para akonë problemi bukës e bukës ka përës. E kanë punu të u, që sot një gale i këmë lanë këmë. E këmë lanë një gale se jo bukë a lirë, jo bukë a lirë. E teke baba, teke ramet pas, teke se ka përtejtë. Dhe kjo birë dhe kjo ajqë kjo të najqu bukën, kur ti do të aty, ta nuk najqo, e ha veta. Dhe buka për dhe ditë nuk bënë, për një ashtë bënë, një vjetë dhe të metë. Se kanë heka. Ja, për me në rinjë sot,
ja banë që se zënë kur gjonë. Ata shka janë ushtarak, për shemë. Dishë më nalë me bon men gjatë luftës në 89 këto. Shkave ka minu në këtë atë teren. Edhe refugjatë që e kemi qitë na. Armatimin që e kina mërë për Macedonia, e kemi shtenjë në Kosovë. Mbi shku ka e zërë që atë neve këtë në njofë. Të i nuk të besohet, se pale e konë atë e jë rejti. Në Gërlicë, shkijit atë i kanë qenë. Na e kemi pas kalashtë, Mercedes të rezervorin që shpunë për përpunë. Shtenjë i mëshme dhe ka shta shtetë ka malbërë. Ata i shëfshin që i gorët në mëshme dhe të dhe me di që ka kemi këta. Ata të gjallës në shëfshin. E dhe me thonë, vetëm për që aton shtetë jo, sot, Kosova, zonë kufitarë në Macedoni, e shola bënd këtë jo, në për ku me di. Edhe, dhe me thonë, kemi kri, dhe gi punë të mojë, për ushtri, e kam pjallën këllë për kohë, se qaj për okri, honi të lizit, kënë ta veç, me ro me vajtë, veç emni, me a kalzuar, thot, hiq më zemë. Nuk e kanë shtu, pëse, jo, hikin, edhe kur zdonë, hik, fjallëve, jo, s'kini ardhë, jo, a ne, jo, këmë sëmë vëmet, asë e ti e ke ditë, ata të dekë nuk nuk hejsin, asë nuk kanë, asë nuk pëjtë. Po, nëse nuk jam kun rasaj, pëse, aja është nuk kun, amë, për shka, që e taj stupi hekët, taj gjenë kodër, 750 metri i ka, 24 vjetë luft taj bonit të na parë. Në kretari vetë, direk në këtë i kërëmë, në ma një përgjigje pëse. Po ja, shka në ta, s'ka shëtë. Cili kësh pas aqë me qenë mesajët për rinin e Kosovës? Rinia e Kosovës, mendimi e moshtë, ata që të mendim që shekanë, ata mu nuk më përqenë. Qka nuk të pëlqenë specifikisht, Regona? Me si ti mërën telefonat gjithë mazdarë. Këtë asë fulë, asë më nënë, asë më përë. Hiqë, të kanë mu qarru alo pa e bon 30 vjetë. Këshirën të atyë. Sa njëre telefonë, dy njënë e pakënë. Ski, e zoti kanë rarë që ta, që ta mobilet kanë rarë, kanë me e përë, në falë se përkullë dhe dikërë. Që është mësejtë në herë në kërë, në kërë, në kërë. A ma mirë që ashtu pa e njoftë njerën në umartu? Po, me njoftë është ma mirë, edhe në atë aspektin qeterë, ma mirë është me, se si tips të përqenë, përshenë. Edhe, po atër akon që ashtu, atër nuk ka pas probleme që ashtu. Atër akon ndryshë. Ma akon probleme atër që edhe sënë zënshë. Akon probleme. Këtë që mërë kina kalua, më tash që kja mëngese e martesa dhe më për vetë së më do këtë ishë për të kalë dhe drejtë. Sa vjetë du të mi pasë për më martu? Sa është idealja për ty? Për të kalë dhe drejtë, unë 24 vjetë jam martu, për këmë po 26, për këmë pasë pëzonë të të fëmija. Pak të kështë njëre së në i riba në shka, si të bëje vjetë më, si se shka. Në shoqja më ka vdekë që 6 vjetë, po më mendime nuk këm pasë të më të dhe përëtë, e shna familë në fasë, të bajakë. A po me është që shnëshme, shnëjtë në pasë. Pra mesajët për fund për krejtë rininë është telefonat me Ila Nana është dhe... Se lënë, e pisnike nuk ilënë, se lënë, heqë. Po thuve që flasim katë nëse ju thojnë, apet nuk e lajnë? Aja, se lënë. A i frejmë smerë pa telefonë.